Paramësi 100 vjetëve Pashkovasa do të vajtonte. O, moj Shqipni, e mjera Shqipni, kusht ka qit me kryni, i ke pas qen një zonjë ran, burat e dheo të thirshin nan, ke pas shumë të mira e shumë begati, me vajzat bukra me djemtri, ja e ven shumë, ara e bashtina me armë të bardha me pushk latina, me burra trima me gratë të lira, ti ndër gjithë shoqet ke qenë më e mira. O sot Shqipni, o më thuj si je, o si kur lisi i rëzum për dhe, shkon shqiptari Sipri me kam të shklet, e një fjal të ambël kërkus të flet, si mal me bor, si fush me lule ke pasken veshun, sot jem me cërule. Est kam etun, as emën, as bes, vet ti kena prish për faqet zez, shqiptar! Ndër vlazën jeni tu vra, kret jeni coptu, jeni shpërnda, ca thon kena fe, ca thon kena din, njeni am turk, tjetri latin, do quhen grek, shkjeti sa tjerë, o jeni vëlezër të gjithë mërtë mjerë. Vjen shqiptari zi, ju shtrohet në votër, ju rëmben vajzë, ju rëmben motër. E qanë sot rimnia, qanë bashkë me ne, sera shqipnia me faqen dhe, e si kam met asë bukë, as hiç, as zjarm në vodër, as drit, as pish, as gjak në rfaqe, as nder në shok, por as të rëzumun, as bamun trok. O, oh, mblidhun ju varza, mblidhun ju gra, me ata sytë bukur që dini me qa, qani ju vajtoni Shqipnin e mjerë, që kam bete shkret pa emër panderë, që kam beteve si gru pa burë, si nanë që djalë nuk pati kurë. Kujt i banë zemra, me lanë me dekë, këtë vartë trimneshe që sot a shmekë, këtë nanë të vujtun, a do të lamë që shqiptarin ytë, ta shklasë me kamë, jo, jo kurë. Këtë marë, as kush se do, këtë faqet zezë, gjithë kush malko, qonju shqiptar, prej gjumit, qonju! Gjithë si vlazën, një besë shtërngonju, e mos brahtisni jo, kisha e gjamia, veç e para fe për shqiptarin, a shqiptaria! Apo erët dore Zotit në ndezyjet në përqej. Falajote flamur komtar në ndez gjakun në përdej. Jet ash në dorën ton, më i madhi amanet. Për një kom që është i gjallë amanetin, thot arbreshi, edhe toka nuk e trep. Sa të roj, e sa të jetë gjiri qëllit plot me yj, dy shqiptari do të kejë si ka djelin për mbisy, si ka djelin, si ka hënën, mu si foshnja që ka nënën, mu si nëna që ka djalin, mu si buri që ka fjallën. I gjithmon, ke qenë shqiponj, luft me shqep, e luft me thonjë. Për vjetori ngritjes flamurit për fishtën nuk është ditë gëzimi, por vajtimi. E kjo për shkak dasive dhe armiqësive mes shqiptarëve, si edhe jetës politike të kohës. Oj zan, të këndojmë,
të vajtojmë dhe shta me thanon. Pse sot dit kanget sasht për mu e për ty. E gëzim kjo dit në mundet me nadhanon, kur që pas ka që vite shqiu për qyë Europës, shqiptarin zot në shpit vet me lanon, e kuj pësyut në këtë jet mos mi shërby, shqiptari prapin da me vetë vedi gjindet, e shka është mazi prej vedit dhe zbindet. E ku kjo pun kish nodh pose në Shqipni, që i popu s'pari dalën pri robnimit, për ka që vjetrije në anarki, e të bahet prala e gazi ruzulimit, kej zoti sasht më vun huli, e me i thanan miqve tan njerëzimit, këtu sundoj unë. Në këtë shkam mum vuni zoti, e knej nuk luj, pa u shumë unë stina e moti. Në të mirët, në të mirët, e sot me i flamur të kuqe me jorl, dum që shqiptaria e mira, të dalë vedit në dritë, si vedit që në burbuq, një trandafile e njom ka këthen pranvera. Ajo shqiptar, përban një flamurin duqe, zhyt një ndri të mos ta zhvilloj kurrera. Flamuri shqiptar, nuk ka çka ban ndërne, po kese dashni s'kem për atë dhe. E dru, dashni për atë dhe s'ka shqiptari. Me jasë shanë krytë shqiptari për komë të vetë, asë për njatë gjutë ambër që i lajpari, asë pse Shqipnia në vedi u basë sot shtetë. Pse shë, se veç atje ku gjithlonari, pa frynë e tuj dihatun vrapa i ngetë. Si Krishtin shiti Juda Iskariotë, druat dhe umërne, o shitet për i zalot. A thu, më shfolla keq, po lypit falon pse këtu me fy nuk du kërkendin, e pse ashtë mirë fjale në zemër të fyt me dal. Po një i që të liru me pas don vendit, a prej se s'mundet vetë në shkab nalt me dalun, a prej se s'tjerve s'don mu alshu rendin, a thu a i sasht jut, po, kam me kry Iskariota. E pra, kësi nipash, ka edhe shumë Kastriota. O vaj, o kob, o mare tur për ne, sot shekli marë prinë synin pre shqiptarve, me pasi për kujdesmi për atë dhe, e si u dëshmoj me punë në kundrështarëve, se jemi të zotë më ulidh me besë e fe, edhe vetë me sunduve në të parëve, e na harru, e si peshqë deti, veç hapim sytë me shky në i sen për vedi. Shqiptar, ndigjoni pashë i zotin, pa ju kur s'munet në dritë me daqë Shqipnia. A thuë pra, në tërë për elini me shku motin, ta shju dërgojt barë fatin për endia, flamur me ngrehun vede, e gjërgj Kastriotin e të paret, a kështu do t'i koris një bnia, ke shoq me shoqen e s'kenara në nënfije, e vem fitimin para qdo Shqipnie, këtu Shqiptar, po këtu Shqiptar, këtu e në vort Kastriotit, për rreth flamurit ton, të gjithë të banë në i vla, e të hapim shëshoj best në Zotit, se pra dhe në kem morvat pada, tu i shkri për te të gjitha dit të modit, se para të gjithë në vor në kem bukja, selam Shqipnin me shkel prap themra uj, po së Zotit në qjel, zdo t'i shërbej ma kujë.